Uroj shumë që opozita mos të shkojë në këtë komision. Pra ti nuk e që opozita të shkojë, e të ndryshe nga Arbri? Jo, nuk jam absolutisht, sepse komisioni është teknikisht njerë, kur u ngrit komisioni, opozita i tha, kush është objekti këtij komisioni? Nuk ti mas gjë. Nuk u kthye përgjigje, në atë kohë. Ata thoshin do bëjmë një kështu komision, kështu pa objekt. E dyta, opozitën dhe majorancën, të bie dakord me Polin, i bashkon kundështia ndaj SPAK. Opozita e ka më të hapur, e ka të hapur, majoranca e ka të fshehur. Tjetër se, jemi prapë brenda një kuadri që është i futur në një teatr. Dhe, ajo është mendimi im që nuk i përkthet kësaj analize. Dhe, për mendimin tim, joshja ka qenë e madhe e opozitës. Joshja ka qenë e madhe. Por deri tani, ne gjykojmë mbi faktet. Se çfarë mund të ndodhë nesër? Si mund të jetë joshur opozita sipas mendimit? Jo, joshja e vetëve sepse opozita ka një luftë të hapur me SPAK-un. Në qoftë se bashkohet me majorancën, se çfarë do bëjnë SPAK-ut? Nuk është se do të do heqin Dumanin apo kush është atje që i bëhet një çik bezdisës. Puna është e llogaridhënies për shembull i vuri theksin Xhafa dhe te Gonzato me debatin me të Gonzato, po edhe në intervistë e shpjegoi se parlamenti thotë duhet ta ushtrojë rolin e llogaridhënies. E kupton? Te ajo llogaridhënia ne mund kemi truke ligjore të kontroll, të sjell të thret për më shpesh, të kontrollon çfarë ke bërë me këtë, çfarë ke bërë. Pra ti mendon që është interpretueshme? Shikoj çfarë broçkulla dolën një moment, thashë kemi dhënë rekomandime si parlament, e thresim ne atë, i themi çka ke bërë ti me këto. Këto rekomandime. Kjo dhe para 90-s ishte kështu, domethënë e thuaj edhe s'thuaj. Në një vetëm në një nga ata të flaktët që ishte sapo kishte ardhur nga fshati. Ky muhabet kot, në parlament ka ligje, ka mekanizmat e veta që të bëjnë këto. Pra në qofë se duan të vjeni, në qofë se duan të agjeni, agjeni, bol, nuk ka... E kuptoj, pra i kemi 300 vjetë qarta. Si janë super njerës. Deri tani, opozita ka mbajtur qëndrim super të drejt për mua, ka thënë nuk vim në këtë komision për një, dy, tre arsye. Ajo e Berishës është tjetër, ajo e Arbrit citon, janë bërë disa deklarata. Deklarata e pare Berishës ka qenë, e para fare ka qenë, ne, komisionit vërtetës, do të bëjmë, do të afusim në programin ton elektoral. Qartë. Do të afusim programin. Pastaj ka vazhduar me Truth Commission, për Dumanët, për malin e korupcionit, e veresin e korupcionit. E kuptoj, asnjë zyrtar amerikan të paktën që vjen në Shqipëri nuk lërgohet pa takuar Altin Dumanin. Po domosdo. SPAK-u është në rolin e vetë, në detyrën e vetë. Kompetencat ja ka dhe 140 deputetët e kuvendit edhe me ndryshimet e kushtetutës që i bënë, kompetencët dhja janë kushtetuse dhe nuk i prek do të njëri me, e dyta, ai SPAK dhe gjukata kundur korupcionit dhe krimit organizuar nuk është me investim shqiptar, por është tashme edhe investim i shteteve të bashkurat Amerikës dhe i vetë bashkimit Europian, dhe që faktikisht është në rrugën e durë dhe popunon ashtu si çdohet. Çdo lloj shqetësimi se dikush nga këta që nuk e kanë qef SPAK edhe që bëjnë hesape reciproke, sot e hengri ky, nesër mund të ha unë, nuk kanë absolutisht asnjë lloj fuqie mbi SPAK-un. Bile sigurisht bën të 140 ta deputetët bashk, nuk do arrin dot kurrë në kurrës që të ndryshojnë kushtetutën e Republikës Shqipërisë për atë vijë, për ato kompetenca që janë dhënë SPAK në luftë kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit lartë shtetëror, që do të ndihmohet, gjithmonë do të ndihmohet edhe me ligje më të mira, do të ndihmohet edhe për ta zhveshur nga disa gjëra të vogla që ai po merr. Do ndihmohet SPAK-un që të jetojë vetë Ramën. Me qëllim. E bukur shumë kjo. Po s'ka punë, Rama do ndihmoj Ramën, nuk e ndihmon dot Rama, po e ndiko, po e ndihmon kushtetuta e Republikës Shqipërisë. Jo, tani me komisionin. Po me komisionin ai do ta ndihmoj shumë bile. Me komisionin. Që ta shumë Ramën, Në çfarë aspekt do ta ndihmoj shumë? Do ta ndihmoj në aspektin edhe të fuqizimit me bazë
Me bazë logistike, etë tjera. Do t'i ndimoj, se do jeti detyruar. Do t'a ndimoj mbi bazën e propozimeve të tyre. Mbi bazën e propozimeve të tyre. Që këto ligje që kemi sot, bie fjala, korupcioni që dënojmë, na 4 deri në 12 vjet, kemi mira, po duhet ta bëjmë na 10 deri në 20 vjet. Dhe ai do ta ndihmoj sepse parlamenti duhet ta bëjë ligjin më të fortë në këtë drejtim dhe që do spaku. As janë fare këto. As janë fare këto. Po po nuk janë fare këto. Se ke dëgjuar se paragjykon. Kurse unë paragjykoj. Kurse këto tavolinë, në tavolinë atje të ekspertëve do vënë gjitha këto mendime. Atje do vëjë dhe ajo që themi ne perde e hekurt nuk duhet jetë pavarësia, po s'duhet jetë perde e hekurt. Jo perde, jo. Sepse këmishë e hekurt një lloj është. Këmishë e hekurt nuk duhet jetë, po edhe kjo do të shikohet. Në çfarë aspekt do të shikohet? Në aspektin që me të vërtetë gjykat je pavarur. Po spak, spak. Po je pa. Mos thuaj gjykat, ti spak thuaj, je pavarur. Po lero spaku është organ akuze dhe çka kush pyet për pavarur, si çdo më thënë. Gjykat do vej spaku. Spaku do vej. Se merë gjukatën. Edhe njerë, sepse gjukata i vepullën. Ore, mirë, mirë, dakor, po spakur. Spakur e kontrolon gjukata. Ku e spakur? Vendimari e spakut vend gjithi gjukatë. Se spakur e mbyllin se januarin, po i ta gjukata hape, se amun. Qa po thot spakur për gjukata, po merë shëmbullin e spakur. Spakur nuk eshte, nuk eshte organ, nuk eshte gjukatë spakur. Organin e akuzës bine tërë vendet e tjera të botës e ka brenda Ministrisë Drejtësisë, eshte organ ekzekutivë. Akuza. Po këtu ka qelluar, duhet ishte brenda Ministrisë së Drejtësisë. Këtu ka qelluar që spaku ne kanë amerikanë gjukata e kanë. Kjo është për mos vërtet njerëz. Se pa kujtove edhe kjo duket, do tentohet te komisioni. Kjo fjaçoj mundësinë. Prandaj kjo këmisha e pavarësisë ta kuptonin në këtë mënyrë. Pavarësi, pavarësi nga ligji. O zoti, po i konzat ose duhet bëhet jo në bazë. O, e tha ai BES-o. Jo në bazë. E njatë BES-o. Jo ja. Po e me gjithë ato konzat tha që dhe media mund mos ta ketë kuptuar. Kurse mbrojti institucionet e ti, kurse ti si organ që thua jam i pavarur un, domethën, këtë pavarësi në rast se ti e merr dhe e konsideron pavarësinë ti si gjyqtar, që të vesh në punë orën 12 e ti kish orën 2. Sa atje te orari. Jo. E kush do ta kontrolloj? Ose te orari. Kush ta kontrolloj? Po pa tjetër, këto janë mekanizma që do, funksionë. Kryetari gjukatës do jepen tjera kompetenca. A, do të ajë që spakon fare. Hajde në punë. Po këtë për tashumë. Edhe i kur duhet, na puna. Ose, merë këshilli aji inspektori lartë i drejtësisë, një procedim edhe e zgjatë në momenti që mbaron procedimi për gjyqtarin, gjyqtari ka dalë pension. Për që efekti ka kjo? Atëre duhet këta fatë, ku ta shqyrto qeshtë në ti. Pra, nuk të ndërhyjë ty të kompetenca jote, të vendimarja jote, por ama që të reguloj afatet, që të reguloj problemin me ligjë. Asja fare këto. Të gjitha këto, to janë probleme që duhen bërë. Do të aftoj pak brisitën në... Dhe në këtë aspekt, pra, në këtë aspekt, e kam fjallën, të mos jemi para gjukus e në nënvizoj, prisni, se nëzitojni, prisni të vinë projekte. Pasaj këtu jemi të tërë. Avokat, do të aftoj pak brisitën, sepse është pak e distancuar për shkak të komunikimit. Ato projektet mos harroni një gjë. Edhe as të tërë dhe ju keni këtu në tryezë, keni të qartë një gjë të tilë. As një gjë nuk bëhet në projekte që marim ne, por nuk mori viston e SBA-ve dhe të bashkimit e Europian. As një projekt ligjë, as një gjë. Zero. Prandaj këtu frikë. Avokat, prandaj ta thash për që nuk ka opozita bën mirë të futet, të përfshihet, që të ketë dhe ajo, do më dherë, një qoftë dhe kaq pozitivitet në gjërat e mira që bëhen në këtë vend, dhe të mos marrja të njollën e turpit si qmori, që vajti në resht atje dhe i tha, nuk do marrësh vizë amerikane, edhe o votore o s'ka. Tani. Dhe mos ta bej, mos ta kadandisi veten, deri këtu, po të vi me dëshirë, sepse ishin gjë që i shërben shqiptarëve.